Puna kursa do. Është pavarueshme. Afërdita Hajdini, Agem Selimi, Avni Azemi, Bahria Azemi, Bahria Vdullahu, Bedrije Kastrati, Bekim Namani, Bekim Deliu, Bekim Fejzullahu, jam vetëm 9 prej 31 nxënësve të gjimnazit Aleksandër Gjuvani, paralel janë ndarë në fshatin Urland të Budujevës. Kjo gjenerat të fundit të viteve 80-a, ka një histori krejtësisht unike, me improvizim si krye fjalë, por edhe me rreziku në vazhdueshëm që i ndishte prapa. Në vendin ku ndishnin mësimin, mbi 30 vite më parë është vështirë për të dëpërtuar edhe me vetur. Por procesi mësimor, pavarësisht kushteve as pak normale, në dëshmi të ruajtura edhe sot, duket fare mirë i organizuar. Ditarët e improvizuar me secilin detaj në të, të dhënat për vijushmërinë në nxënësve, mësimdhënësve, tregon për një dedikim të jashtëzakonshëm, marrë parasysh se gjithçka po bëhet në qiell të hapur, e shpesh me rrezikun e ballafaqimit me pjesëtar të regjimit serb. Ke pas 4 pika grumbullimit nxënësve pas asaj kohe. Takimin e parë kur e ke marrë mësim jashtë shkollës e ke marrë në dllat, mi po është tjetër pjesë. Ndërsa takime tjera, pa mundësi për me shku në shkollë Bërvenikut, i ke mojtë të venë quat fusha e Kalaticit. Të i mjarë, edhe i mjaranis afërmalit, shtu që mësme na udalu fër të largë, dhe se cila klasë u konë e veçantë, dhe të të klasë në konë të grumullume në se cila klasë në veti, dhe të është mojtë mësimi në natyrë, po klasa, se cila klasë e ka pasë arare, e ka pasë programin, e ka pasë mësusin e vetë caktum në atë kohë. Në gjashëm si këtu, çdo ditë do të ndrohesh në lokacionet edhe në 3 kodra të tjera të malësisë Gollakut. Rruga Zhoher do të shkonte duke u vështirësuar, por qëllimi bën të mos të dërzoheshin. Profesorët i caktojshin temat, edhe në atër i mas një kohë u pregatishëm, mas kohës 14 ditore që thashë, edhe bëjshë një farë për të ndëlej për seritje, pak a shumë, rëshëm 2 orë, dhere në 3 orë, pa. Gjithë herë, pa, është të vërtit që i profesor në kanë këshillu, në kanë thonë mundë seshtë, kur shkëmi në shpjo se këthejni, mos me ranë sy, me pas në umërt madhë në zonësave. Për të shmangur zbulimin, organizatorët kishin disa lokacione që i shfrytëzonin, por në disa raste ishin fare pranë ballafaqimit me policinë serbe. Një prej rasteve të tilla ishte në fshatin Brain, por përveç tyre, mësimdhënësit të nxënësit nuk ishin të vetëm, pasi edhe dikush tjetër përkujdesej për ta për çdo eventualitet. Na kanë hetuar dhe kanë pasur ta prind. Na kanë jetu, na tërpejt ujtë jemi dalë në altë atje në kodër, në malë e kemi kryu mësimin dhe atët nuk kemi ndërprej. Adem Zeqiri është një prej banorëve të shumë të Brainës që kishte kontribua në mbarvajtje në mësimit në format të ndryshme. Jena munua që ashtu ka pak me janë gjitë dërën se heqin e këtaj, në qinë policia, si kur atë hema që ka e ku. Ishala së në vjeje kërë më kërë që shëkina pasë, ju një matrisë e këni zatet, a na menuënë me gjeneratat të mëra po. Po që ashtu si më shëfë të zënë, se policia për gjithë dit u e në shikë sa edhe që duke më shëfë të zënë, a me ju një mu nej buka, nej diçka, nej më smilu me hjek. Që shë varë që buka ndë jetë e vajnë të e kërë të mëjtë? Ndërë. Që shë në rishë, më shëfë të zënë ata. Me zatet në ullëm e të rakshën stogu ku në këtë teren kënenaj, dhe drejtë stanitë, që ka kia, aty pëse bënë, ku pe qenë, që apë bënë, po qenë u që kesë, që se farë, tranguria. Çdo ditë e asaj periudhës është historinë vetë,
Mësimi i imponua në qiell të hapur në këtë rast në Orlandjet kësaj periudhe. Ishin sinjale që Serbia po synonte shtypje në plot për gjithçka që lidhej me gjuhën shqipe. Pasi suprimoi pavarësinë e sistemit arsimor të Kosovës, me një vendim të parlamentit në gusht të vitit 1990, largoi nga puna të gjithë mësimdhënësit që nuk u rrështuan, prapa programeve të reja që i hartuan vetë. Na ditë që na kanë qitë për shkollet nërë në parin orë polisë që kanë qenë të një grupi vogël, kanë thonë që kemë urdhë me ju qitë për shkollet. Na s'kem pranu me dalë, s'kem thonë sështë punë e juja që kanë bënë zasi problem, na i keni drejtë më në akuzua dhe me në largu, mirë, po janë zanë s'ka problem, po është vendim politik, thashtë na s'kem që me dalë, zdullim njerë, mirë po më rana një kohë të shkurë, dikun për një, asë më rana gjysore, një orë e shumëta, jena forësat e mëllatë policisë, në kanë ku edhe në kanë qitë. Të freskë të ardhë në kujtime i kanë edhe momentet, kur për të ardhur deri në objekte në shkollës, do të duhet të kalonin para stacionit policor. E balafaqoheshin me situatat të rënda. Provokime këmë poshë i direkte kër i maltreteshin qytetarët, i hapshin dritare që mund një dhuna që përdojrët aty në mirë, për me gjatë e nëzënsit kanë qenë shumë stojk, që ndru shumë kanë qenë, që këmëra kujtur në tjetë, dhuna kur sarurët. është e paharush me maltretimi, do të maltretimi qytetarëve, njëtë një kërë ka qenë provokime dhe për nëzënsit, dhe është e sarurët asë njerë, mirë për me gjatë e jemi këtu këtë jemi. E sigur për të qenë dëshmia saj periudhe, kjo objekt vazhdon edhe sot të qëndroj në këmbë. Por ndonë sa të rinë në mosh, frika nuk ishte as njëherë pjesë të tyre. Të pale kundur, ata do të vazhdonin procesin mësimor për më shumë se një vit në këtu rrëthana, dhe mundi si për gjeneratën edhe për Ibrahim Pajazitin, që ishte pjesë e saj, u shpërblye. Se këmë pramendu për, po jetë aga njeri ka, nësë tamë që dojësa surprizave, që së dhjë mësim dhëmë së të në qender, po knatësia edhe kërë thëvën gëzitin e përnumën nuk është si përnë atë kërë. Derisa historia e kombit po shkruhej në kohët më të vështira, mësimdhënësit kishin dalë si udhëheqës frymëzues që më dije në shpërndar, mbajtën gjallë shpresën dhe ishin kujdestar të dritës në rrësirën e konfliktit.